këti skandali, po them, sepse kisha një investigim tjetër në Kosovë, në Prishtinë, edhe gjatë kohës që isha atje, po dëgjoja në fshatin Vrell, në fakt, afër bazës ushtarake të Kforit, në aeroportin Adem Jashari, po dëgjoja që ushtarët atje blenin drogë dhe ishin të varur ndaj drogës. Ishte diçka që dije në fakt, nga thuaj se shumica banorëve atje, në momentin që u futa në kontakt me to, ato ma shpalosin këtë problem, dhe më thanë që ato duan vetëm drogë. Ishin banorët, të gjithë në DNI. Të gjithë banorët ishin në DNI. U futa kërkova pastaj në internet, të shija në fakt lajmet për Kforit, në qoftë se kishin ndonjë lajm kundër Kforit dhe realisht nuk kishte asnjë lajm të tillë. Më pas, pjesa më vështirë ishte gjetja bashkëpunëtorëve. Kjo është pjesa më vështirë, edhe të them të drejtën ka qenë një investigim tepër i vështirë sepse ne kemi qenë diku të 2 apo 3 muaj që thuajse ishim zhvendosur në Kosovë, edhe kemi qenë shumë pak në Shqipëri për të marrë edhe për të realizuar deri në fund. Fatmirësisht gjetëm edhe dy djem të cilët u tregun të gatshëm të bashkëpunojnë me ne, edhe më pas dy nga shpërndarësit. Dy nga shpërndarësit, të cilët më pas arritëm të bindin të bashkëpunojmë. Ato kishin prej vitesh që punonin me ushtarët e Kforit, nuk ishte diçka re për to. Edhe çuam deri në një far pike punën. Të them të drejtën, nuk është çuar deri në fund, sepse skandali aty është edhe më i madh, të paktën sipas fjalëve të atyre djemve dhe atyre që ne zbuluam atje. Ne donin ta shohin edhe në një tjetër nivel investigimi, por mbeti deri aty, jemi të kënaqur me rezultatet. Edhe shpresoj që të ta rishkalon të situata, të zgjidhin.